Kamu nxall bashkë me ta, sepse i ke dashtë këtë dynja, për faktë se i ke pasu, se mësë me kanë dashtë nuk i kështë pasu, qka ka të bëj feja jonë me kërshëndelat e mëjtët njeri, qka ka të bëj? Qka ka të bëj kjo? Këtu e në të ndara me zvetë. Pra të arsye ne mëslimën, kur prijet, nuk pretendojmë, se e kemi graden e burrave të mëdhej, sahabëve, tabinëve, të imamave të mëdhej, jo. Por pretendojmë dhe ngullin kam, se jina me ta se i dojmë, dhe një këmë gjurë për tyne. Pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem, në hadithën Abdullah ibn Umerit, thëtë, men të shabbehe bi qaumin fa huwa min hum. Ta është pak në kontekst më ndryshe, ai cili i përëndjan dikujtë, ai është me ta. Dhe kjo hadith ka me të rejpull dhe rinkjamet. Ai që i përëndjan dikujtë, ai është me ta. Për mirë është me ta, po dhe për keqë është me ta. Për atë arsye kanë thonë dhe sallë e ma këto, ai që i përëndjan që farëve në tesha, në sildje, në levizje, në karakter, është më ta. Ai cili përngjan pasikave, njërzve të ligë, njërzve të rrugës, në sildje, në karakter, në të folën, është më ta. Ai cili përngjan haramave, e drogirashave, e banditave, në sildje, në karakter, në vesh, është më ta. është më ta, është fjalla, është pjesë e tyne, dhe në ditën e kiametit ka më ngjall bashkë më ta. Ka më ngjall bashkë me ta, sepse i ke dashtë këtë dynja, për faktë se i ke pasu, se mësë me kanë dashtë nuk i kështë pasu, se nuk i pasu e budistat ati tazami, ose ku di ndo një popull në botë, për pasu e filanin, se deshte, më nëshme më hukur e pasan të kanë, kjo kuptohet se ti i ke dashtë, të shkore dëndë të kanë i jemi ta, dhe kur jemi ta në një pjesë të dashoris këtë dynja, i jemi ta dhe në heret, Allahu na ruaj. Kjo futet në krejt dinin, edhe në besim, e që këto e ka fillën, zana fillën, besim, pra të arsye kanë thanë, të është këto, kanë thanë dësa ulema, shajmë të mija, ka të sejkë Allah e pas më shiruar, nga ima Mahmedi, ta jeti kuranore, o me të wallahu minkum, fe innehu minhum, a i cili imer, kujdestar, përgjesi, dostar, me që tjere tjere, është me ta bashkë, dhe ka thanë, aji cili në një tokë të paganëve të mëshrikëve, merë pjesë në festat e tyre fetare që i kanë, ndezin zjarë ata, ndezin zjarë dhe ti me ta, sepse je pëmarë ata kanë festë e tyne, dhe në jënë vetën pëmarë pjesë me ta, ose i në shokët një pëmarë pjesë me ta, po të një të njëha dhe sëtë. Edhe sëtë, jo shkojnë sëtë atje e festojnë vitin e rritë me festojnë dhe na me festojnë, ka me festojnë. Vitin e ri, e që ka kemë ne me vitin e ri, është fest e paganëve. Jo shkojnë ata festojnë kërshëndelat, e na që ka kemë me ata? Na që ka kemë. Që ka ka të bëj feja jonë me kërshëndelat e vitin e ri, e që ka ka të bëj? Që ka ka të bëj kjo? Këtu e në të ndara me zvetë. Ne, ata e në ata, ne kemë fejnë tonë, ata kanë fejnë e vetë. Psa mësë pëvina ta me na përngjanë neve për Bajram, për Ramazan, për namaz? Jo, për përthojnë vazhdoni, adhëronë e Zotin formën e ju, edhe le themit një të nxanë. Pra aji cili përngjanë nga qështja besimit, e që është te përëndishme, dere të qështja ahlakot etikes, e që është te përëndishme, dere të gvesha dhe sile dhe ushqime dhe karakteri, është me ta bashkë. E ta në varet kjo përngjaj shmeri në varet. Prej gjënahet o rejtjes me kruh në haram, deri në kufër qëtë. Në varë, në cilën kategori është qaj e pjesi për në gjantit të tjere. Men të shëbëhëm bi komin, fëhu e min, hum. Ajë cili për në gjantë një grupi, një personi, një shëqirje, një shtresë, njerëzësh, ajë është me ta, ajë është me ta. Po edhe për të mirë gjithashtu. Ai cili përngjan ulemave, ai cili më duhet me përngjan pejgamberve, ai cili më duhet me përngjan burrave të xhmertë që janë dorë lire, aty ai që më duhet me përngjan aty në çaj xhirojnë shumë farze nafile, ai që më duhet me përngjan aty në që bojnë shukur, e që bojnë sabër, është me ta. Pra të arsye ne muslimën, kur prijet, nuk pretendojmë se e kemi graden e burrave të mëdhej, sahabëve, tabinëve, të imamave të mëdhej, jo.
por pretendojmë dhe ngullin kom se jena me ta se i dojmë dhe njekëm gjurë për tyne. E për faktin që ne i njekëm ata, i dojmë ata, i pasojmë ata, ma qartë, atëherë regullat e shirat pa në thonë dhe pa në mësojnë, se përderit që a ju përngjani, apo mundohëni me i përngja atyre, i jeni me ta dhe ki për një është. Ba, sepse ne dojnë me kanë me ta. E me qenë me ta, dhe me thonë me qenë pejgamber të Allahot, dhe me qenë me evliat të Allahot, me mishtë Allahot, dhe me qenë Zoti i knaqër me neve të bareke vë të ahla. Pra kjo hadith është edhe regulli madh, i cili ka një vend shumë të madh, nga anë akides atje, dhere në ahlak, dhere në etik, dhe kështu më radh, a i cili përnxon një populli, është me ta.